Trupat e ushtrisë shqiptare do t'i bashkohen koalicionit ushtarak në luftën kundër ISIS. Ministri e Mbrojtjes Mirmi Kodheli gjatë raportimit në Komisionin Parlamentar të Sigurisë Kombëtare bëri me dije se Shqipëria do t'i bashkohet koalicionit ushtarak të drejtuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Për këtë qëllim, qeveria shqiptare do t'i propozojë kuvendit një projekt ligj specifik dhe do të vendosë kontakte me qeverinë e Irakut. Lejoni të kemë vëmendjen tuaj për një ligj që do të vi shumë shpejt në tryezën tuaj dhe që ka të bëjë me prezencën e ushtarakve tanë në koalicionin global në luftën kundër ISIS-it ose Daeshit. Është një vendimarrje e parlamentit, ky është një pjesëmarrje që duhet të kalojë, miratimi së cilës duhet të kalojë me ligj në parlamentin shqiptar, sepse nuk flasim për një mision NATO, flasim për një koalicion vullnetar, ku Shqipëria deri më sot ka marrë pjesë me mënyra të ndryshme, por asnjëherë me prezencë ushtarake. Pjesë e koalicionit ushtarak në luftën kundër ekstremistëve të Shtetit Islamik, që drejtohet nga Shtetet e Bashkuara, janë 32 vende, ndërmë kryesoret Franca, Gjermania, Britania, Italia, Australia, Belgjika dhe Holanda.